Silvio Berlusconi, cili dominoi politikën italiane për dekada, nuk jeton më. A ndroi jetë në moshën 86 vjeçare, me që u përball me leukemin kronike, sëmundjen e zemrës dhe kancerin e prostatës. Ish kryeministri italian pati karrierë të bujshme, e cila u përcoll me skandale seksuale e akuza për korrupsion. Ai njihet edhe për marrëdhënie të ngushta miqësore me presidentin rus Vladimir Putin. Të dy shpesh ishin së bashku duke diskutuar çështje me interes të përbashkët dhe duke vizituar vende historike. Miqësia tyre nuk ndryshoi as kur ky i fundit nisi pushtimin e paprovokuar në Ukrainë. Putini unë zënë nga popullësia ruse, partia e ti dhe ministrat e ti që shpekën këtë operacion special, si pas të cilit trupat ruse duhet të hynin dhe brandja një jove të arrinin në Kiev, të zëvendësonin qeverinë e Zelenski, me një qeveri njerëzish të mirë dhe të ktheheshin pas një jove. Në vend të kësoj, ata gjetën rezistencë të papritur dhe të paparashikueshme nga trupat ukrainose. Megjithatë, karriera Berlusconit është shoqëruar si me përkraje, ashtu edhe kritika të mëdha. Mbështetësit e shihnin atë si një burr shteti të aftë që kërkonte të ngritte pozitën e Italisë në skenën globale. Ndërkaq kundërshtarët e akuzuan atë për përdorimin e pushtetit të tij politik për përfitime personale, duke quar në akuza për korrupsion dhe skandale me vajza të reja. Në vitin 2022, ndonse ndikimi politik i Berlusconit u zbe, pasi u shfaqën lider të rinj, ai vazhdoi të luante një rol me qishtë të zgjedhur në Parlamentin Evropian dhe në Senatin Italian. Grazie alla professionalità dei medici del San Raffaele.